Me një investim prej mbi 1 milion euro, kompania Coca-Cola Bottling Shqipëria ka nisur përdorimin e paneleve të energjisë diellore fotovoltaike me qëllim uljen vjetore të sasisë së dioksidit të karbonit të emëtuar dhe mbulimin e konsumit vjetor të energjisë në një nivel prej 62%. Plot 10.680 metra katror sipërfaqe janë pajisur me panele fotovoltaike në ambientin e Coca-Cola Bottling Shqipëria, një investim total prej 1.050.000 euro. Nga impianti i filtrimit të ujit dhe zëvendësimi i automjeteve të flotës së shitjeve me ato 100% elektrike, Coca-Cola synon të rrisë ndërgjegjësimin se si tregonçi i artë midis institucioneve, organizatave joqeveritare dhe kompanive private të mund të krijojë përfitime për vendin. Ne zgjedhim të lëmë gjurmën tonë të gjelbër në Shqipëri dhe të vazhdojmë të kontribuojmë drejt qëndrueshmërisë, ndërsa e mundësojmë këtë investim përmes furnitorëve vendas apo institucioneve të palëve të treta vendase, duke fuqizuar rrjedhimisht ekonominë qarkore në Shqipëri. Kështu ka thënë presidenti Coca-Cola Bottling Shqipëria dhe Uji i Ftohtë Tepelen. Përveç Coca-Cola Bottling Shqipëria, edhe Uji i Ftohtë Tepelen investoi në sistemin e panelit fotovoltaik, duke mbuluar 3221 metra katror me panele fotovoltaike, një investim me vlerë 360.000 euro. Ndërkohë, bëhet e ditur se modelet të tjera du të pasohen së shpejti me mbështetjen e The Coca-Cola Company në kuadër të projektit Bota Pambetje.